Vetëm dua mirë kuptimin të ndë, zoti Vate, sepse kam Julian Kasapin, gazetarin ton i cili ndodhet në Shkodër, në vëngjare. Julian, të përshëndes. Është gjetur dhe trupi i dytë, mbas kërkimesh të cilat kanë zgjatur për 28 etor. Informacione që mund të përcjellë është gjithmonë referuar burimeve zyrtare nga ana e policisë. Po Bruna, faktikisht operacioni i policisë pas mbritjes së ministrit brendshëm është vendosur pikërisht, jemi këtu në urën e lumit Muna, ndodhet pikërisht në atë zonë e cila njihet si zona e mbuluar me rrjetat e telit. Faktikisht aty është gjetur vetëm gati 40 minuta më parë dhe trupi i vajzës së dytë, 7 vjeçare, ndërkohë që forcat polumbare vijojnë të krehin pikërisht këtë zonë së bashku me efektiv të policisë, të cilët janë zhvendosur po kontrollojnë dhe në teren, pasi dyshohet se trupat mund të kenë ngecur fare pranë, pra mund të kenë mbetur, kjo edhe për shkak të bimësisë, mund të kenë mbetur fare pranë pra zonës aty ku dhe po kontrollohet, aty ku dhe u gjet dhe e ndjera 7 vjeçare. Tashmë të gjitha forcat polumbare të mbështetura dhe nga mbrojtja civile, të cilët ndodhen fare pranë nesh në zonën këtu, janë përqendruar pikërisht në këtë pikë aty ku dhe u gjet 7 vjeçaria dhe shpresojmë që ky operacion të paktën të përfundojë, pasi ka ngaluar edhe shumë ditë, bëhet fjalë për gati 4 ditë atëherë kur u njoftua dhe nga 31 vjeçari tashmë i arrestuar Erkdys Zari, i cili ka thënë se bashortja me fëmijët është larguar nga banesa. Ka qenë një dëshmi e motrës së të ndjerës Almës, e cila ka mbritur nga Tirana në drejtim të Shkodrës dhe ka denoncuar zhdukjen ose humbjen e kontakteve të motrës së saj, por nga ana tjetër ka thënë se bashorti i saj ushtronte dhunë sistematike, jo vetëm ndaj bashortes, por edhe ndaj fëmijëve. Diçka e tillë ka quar në pranga 31 vjeçari, i cili akuzohet për shkaktimin e vetvrasjes, por edhe dhunës në familje. Vetë ministri brendshëm pak minuta më parë nuk komentoi lidhur hetimet që po zhvillohen ndaj 31 vjeçarit, por ashtu sikur edhe ju e përmendët në studio, apeloi që të gjitha gradit, të gjitha vajzat të denoncojnë dhunën e ushtruar ndaj tyre, por gjithashtu apeloi dhe të gjithë qytetarët ose komshinjt ose të afërmit, të gjithë ata të cilët kanë dieni, të denoncojnë këtë dhunë, pasi vetë 39 vjeçaria nuk e kishte denoncuar dhunën e bashortit të saj. Siç mund ta shihni, janë këto grupe të cilat kanë filluar punën për gjetjen e 39 vjeçares, por dhe djalit saj të mitur 3 vjeçar. Dyshohet fillimisht paraprakisht nga ana e policisë së Shkodrës, dyshohet se ata janë hedhur nga ura e vjetër e lumit Bun, të paktën kështu dyshohet nga ana e policisë, kjo edhe për shkak të disa kamerave të sigurisë, të cilat janë sekuestruar ku duket qartë 39 vjeçaria e cila konsumon një kafe me kunatën e saj, por që nuk është përcaktuar koha e hedhjes në lum dhe diçka e tillë mbetet ende mister. Të paktën të gjitha këto janë dyshime të policisë. Siç mund ta shihni, pra këto janë grupet e kontrollit, por që operacioni është përqendruar kryesisht te këto rrjeta hekuri, aty ku u gjet dhe trupi i dytë i 7 vjeçares së ndjerë, e cila ka humbur jetën, ndërkohë që dyert e mortit u hapën për 9 vjeçaren, e cila u gjet nga një peshkatar i zonës. Vetëm një detaj do doja, denoncimi është bërë nga motra e viktimës. Për sa i përket bashkëshortit, pasi kishte gati 2 ditë në Mosgaboj, që nuk kishte asnjë informacion apo nuk kishte asnjë gjurm nga bashkëshortja dhe fëmijët e tij. Motra. Po është vërtet, motra e Alma Arrazit, pasi kishte humbur kontaktet me motrën e saj, ajo jeton në Tiranë, ka mbritur në Shkodër dhe ka denoncuar dhunën sistematike sipas saj të bashkëshortit 31 vjeçarin ndaj 39 vjeçares, jo vetëm bashkëshortes, ndaj bashkëshortes, por edhe ndaj fëmijëve. Kjo me sa duket, por edhe hetime tjera të policisë, të cilat më kanë konfirmuar jo zyrtarisht, duke marrë dhe celularin e 31 vjeçarit, kanë parë dhe mesazhe kërcënuese. Diçka e tillë u hodh poshtë faktikisht nga familjarët e Erkdys Arrazit, por ata
gjithashtu ngarkuan akoma më shumë dhe viktimën duke thënë se 39 vjeçaria merrte medikamente, diçka e tillë ende nuk është konfirmuar, medikamente pra lidhur me shëndetin e saj mendor ose depresionin, diçka e tillë nuk është konfirmuar nga Spitali i Shkodrës, por që sipas tyre ai ishte një baba i cili punonte në një servis celularësh për të mbajtur familjen, por edhe për të çuar fëmijët e tyre në shkolla private. Por nga ana tjetër, 31 vjeçari është dhe një person me precedent penal në fushën e narkotikëve dhe ka kryer një dënim gati 7 vite më parë në Shqipëri mbi narkotikët. E qartë. Mirë, Ylian Kasapi, falenderoj shumë për informacionet që përcolle drejt për drejt nga Shkodra në urën e lumit Buna, aty ku vazhdojnë kërkimet për gjetjen e trupave të pajet të nënës dhe të birit të saj vetëm 3 vjeç.